Tani, pak të flasëm prej kur filloj fitnja, apo përqarja. Përsëri, eksperti i tyre është Hudhejfja, radiallahu anhu. Ai, thënë, të edhe sekretari Muhammedi sallallahu alaihi wasallam lidhur me gjërat më sekrete. Thot Hudhejfja, ishim te Umeri radiallahu anhu. Do më thonë tash jemi pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Thot rishim me Hazreti Umerin, faqal dhajna tha. Ejukum semi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru al-fitan. Kush është prej jush, Hazreti Umeri i ka pyet. Kush është prej jush ai që ka dëgjuar prej Muhamedit sallallahu alaihi wasallam duke përmendur fitnet? Do të thotë përçarjet, sprovat, ngatresat që do të paraqiten. Të gjithë thanë, ne kina dëgjuar. Apo ata që ishin prezent, thanë po, kina dëgju për Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i gjatë atil. Atër Omeri u tha, ju ndoshte mendoni se juve po u pyes për sprovat, fitnet, nga tresat, për qarjet, të cilat njeriut i ndodhin me familjen e ti dhe me fqiun e ti. Dhe më thënë nga tresa, kështë. Ata thanë po, po, aty e kena qëllimin, unë vetëm këtu, po edhe vetë Hazreti Omeri e tregon këtu, thotë, unë nuk ju pisë pra të gjëja, nga se sprovat për qarjet që ndodhin me familjen edhe me fqiun tuaj, apo fqit tuaj, këto shlihen edhe me sevape. Shlihen edhe me sevape. Me qka, me namaz, me agjerim, me sadaka, edhe kështu me radhë. Do me thonë, ka nevoj familja jute, apo fqiujt ndihem? Ka nevoj? Atherë, ti qka i bënë? I ndihman. Nëse për shembull ke edhe një problem me ata, gradualisht mund të zgjidhet, ka zgjidhje. Apo ti me ata, po ai me ty ka edhe një problem, zgjidhen. Edhe këto thot, shlihen me namaz, me agjerim dhe me sadaka. E thot, unë kam qëllimin, cili për jush ka dëgju Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për sprovat të cilat do të jenë të rrezikshme sikur valët e detit. Dhe kur bie tsunami, si ishte? A mund ta përshkruajmë? S'di çka bësh. Hutije. Atër Hudhejfja tha, të gjithë heshte. Edhe të gjithë e ulën kokën dhe thanë, nuk kemi ndëgju, ne nuk jena pe atyre që kena ndëgju për këto fitnë ne, nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Atër thot une, thash, unë kam ndëgju, pra ki ka qenë për atyre, që është interesu më të e për, që mos bjenë aty. Thot, Hazreti Omeri ja ka thonë një fjalë për lavdat pastaj, që në Shqip nuk i ndjana e fjallë, po fjallë është e lavdate. Thot, thashune, se mi'tu Rasulullahi sallallahu aleyhi wa sallam je kul, e kam dëgju, pra kur thot e kam dëgju, kjo të më thonë është e shumë e sigurt. Jo ka thonë Muhammedi aleyhi sallam, po, qka e kam dëgju? Në më thonë ka qenë prezent aty, jo se dikush tjetër ja ka përthjellë. E kam dëgju Muhammedin sallallahu alaihi wasallam duke thënë, fitnet, sprovat, ngatresat, përçarjet, do të shfaqen
ndaj zemrave të njerëzve një lloj do të shfaqen. Do të paraqiten një lloj siç mund e ka sjell një shembull për Amerin sallallahu alajhi wasallam hasrën me ato kashtat e hasrës. Këtë shembull e ka provu Amerin sallallahu alajhi wasallam. Ju kujtohen hasrat, hasrat e hershme. Edhe ato do të thënë kanë kashta, shto? Një lloj të do të shfaqen sikur kur dikush e merr hasrën dhe një nga një ato i nxjerr ato kashtat. Dhe një lloj thotë që ashtu do të shfaqen zemrave tuaja këto fitnet apo përçarjet. Ajo zemër e cila do t'i thith ato, do t'i thith, do t'i vi mirë. Ajo zemër që do t'i thith ato, ajo zemër do të merë një njollë, do të fiton një njollë të zezë. Ndoshtë ajo njollë nuk ka të bëjë me sy tonë. Por neve nuk në intereson nuk të him dërit e aty, për shemëllë si është ajo njolla, kryesore e keqe është, ashtu. Një njollë, ndërsa, ajo zemër e cila, se të gjithëve du shfaqet, ajo zemër e cila e refuzon dhe nuk e don, nuk e thithat, ajo asaj thot zemërës do t'i vehet një njollë e bardhë. Kështu që, këtë hadithi për Amerin sallallahu alaihi wasallam është, kështu që thot zemrat do ndahen në dy lloje. Në zemra më të bardha dhe më të kulluara, do të thënë, më të bardha, më të kulluara, aq nga pastërtyja e tyre, nuk do të mund t'i bëj dëm, as një fitne, as një përsharje, as një sprov ati. Pse? Se zemra ati i ka refuzu ato. A dhe atër e shprehen për Amerin sallallahu alaihi wasallam, do të mund t'i bëj deri sa të ekzistojnë qielli dhe toka. Do më thonë deri në fundin e jetës të ti. Ndërsa zemra tjetër, ajo do tjetë thot si kur ngjyrën e përhimt kur e mersh. E përhimt dhe e përzyer me të bardhë dhe të zezë. Ajo zemër do tjetë thot si kur një gotë të cilën e shtrembuar, do të tregoj si shembull, do të thënë, e shtrembuar sikur një gotë kur e merr edhe e kthen nga e prapa. Edhe ajo nuk din gjëra të mira, të pranon dhe nuk i mohon dhe nuk i refuzon gjëra të këqija. Tash nuk du shpjegime, por mendoj se vetë pak do t'i lëvizim edhe kokat tona. Pikujt, kush do t'i folje për islam aty, aj? Amen, na. Sos, krypo, na. Edhe pse i folë diçka që, për shemëll, është në kundërshtim me gjërat të cilat i kena ndëgju si mutawatir, 100% që janë, gjenerat pas gjenerate, ashtu, edhe pa kur i farë dishimi, me hadithet vërteta, ashtu, A dhe kim folën për islam, unë këm pa plot njërës. A ba ne kim folën për islam, thëtë. A më gupton. Kësaj zemre, qka i pëlqen? Kësaj zemre, thëtë, i pëlqen vetëm ajo që zemre e ti do t'i ndëgjoja ato. Pse është në ndikim të epshit të ti, apo në ndikim të gjerave që nuk duhet të jetë ndikim të tyra. A pa kena për atyre personave. Për islamit, i vinë mirë vetëm e që nuk bie ndesh me epshin e ti, me dëshirat e ti, nëse bie ndesh me dëshirat e ti,
me epshin e ti, me argëtimet e ti, valla thot, pak i mbilë sëjtë. Kur është e fjala për shembull, të merë ndo një hak, shembull. Me islam i bie më tepër, në një drejt, më tepër, argumentohet me ketë. Nëse e shëfë se islami për shembull, ligji islami jep ma pak shembull, se e drejta që ashtu është e, a i shkon të i ligji tjetër. Vëtëm si i pëlqen, si i vend, si a kona, ashtu, ashtu dhe pran. Jo të më thënë se është i përpik në regullave. Pra, këto persona kanë këso cilësi. Thot Hudhefja, dhe i thash Omerit, se midis teje dhe midis këtyre fitneve, përçarjeve, nga tresave, ka një derë, ka një derë, që është e mbyllur. Dhe më thonë, këto fitne nuk mund të ngjajnë kur, kur është Hazrat Omeri. Keni parasysh, kur është gjallë Hazrat Omeri. A dhe të gjithë ne edhim se a ka pas do një nga tres, kona Hazrat Omerit. Nuk ka pas. Por, thotë, Hudhefja, ju sheku e njuksar, por afer është që gati është që të thehet. Kush, ajo dera, se midis teje, thot, dhe të njajnë ato fitnet, ka një derë, të je këtu, këto është dera, këto jënë fitnet. Ashtu, sprovat, nga tresat, përçarjet, midis teje dhe fitneve, ka një derë. Ajo derë thot është e mbyllur, por do të thehet. Kjo shumë më rëndësishme është. Çka? Do të thehet, afër është që të thehet. Omeri tha, sa i mençur ka qenë, sa vigjilent. Do të thonë ka pas larg pamësi madhe. Siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ittaqi firasat al-mu'min. Fa inna al-mu'mina yara bi nuri imani, au kama qala. Ke kujdes ndaj sigurisë së besimtarit, sepse besimtari sheh me dritën e besimit të tij. Prandaj njeriu sa më pak të ketë gjunahe, aq më vigjilent është. Aq më i kulluar është e vizioni i tij. Ja, si e qëllon edhe Hazreti Omeri. Hazreti Omeri nuk ka dëgju për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam hadithe të ngjashme. Vetëm Hudhefja. Hudhefja, këto i ka ndëgju. Por Hazreti Omeri çka thot? E kesrën la eben leke. Thot, a do të thehet a? Eben leke edhe kjo është një shprehje, arabe, që do të thot njeri u kur nuk ka prind, në atë botë kuptimin e arabe dhe atër ka qenë, a duhet, du më thonë, është sikur një njeri që nuk ka prind, i cili duhet kujdesjet për familjen e ti, për i darën, për të gjitha gjëja, vetë ti bëje. E pra shprejo është, ne nuk e thonë një gjotë të ti. Shto? Arapët e thonë këtë, a i thotë, a do të thehet, me fjallë ma shkurta, o Hudhefja, a do të thehet ajo dera, a i thotë, po, do të thehet. Hazë Gjomeri thotë, si kur ajo të qilet, do të kish mundësi që të mbyllet. Së dhe qëfar si qëllësi. Si kur ajo të qilet, do më thonë qilet me drinë, me qëllës, a? Falë drinë të. Me qëllës qilet. Ajo thot, do të kish mundësi atër shka? Të mshilet për sërinë pas një kohë. A më pasi që do të thefë ka atër problem. Keni parasysh? Pasi që mendoj se ju duhet të keni parasysh, do më thonë ato bot kuptimet apo mendimet se çka dalen nga këto fjalë. Kultu la bel juksar, thot i thash jo, jo, ajo do të thehet. Do më thonë, si të thehet, anë i më vazhdo më shderi ditë në gjokimit, ato, sprova. Keni parasysh. A si kur të kish mundësi që më thehet, po të qilet, me qërë, sa? Qilet. Hini,
thot kish mundësi që ato përsëri, ajo djerë përsëri të mbyllet edhe të vazhdoj dhe më thonë në regu. Thot une i thash, apo une mendoj, edhe të gjithë djetarët thonë, jo se une mendoj, dhe më thonë Hudhejfja, se do tjetë kjo e thyerja asaj djerës, do tjetë me mbyqen e një personit. Me mbyqen e një personit. E djetarët thonë se ajo derë ka qenë Hazreti Omeri. Ndërsa, thyërja asaj derës kush është? Hazreti Osman. Në më dhënë, kur do të thehet, është Hazreti Osmani. Edhe pas Hazreti Osmanit, pas taj vinë ato nga tresa. Pse i them këto? Që të vetëdisohemi, i thash disa fjallë fillim, që të vetëdisohemi se ka fitnet të ndryshme në emën të islamit, ajtë futën, qka, në thelsin e atyre fitneve. Këri parasysh. Edhe këto qka, do t'jenë deri ditën e gjykimit. Se si tha, pra nëse thehen, pra nuk ka mundësi më të ndalen. Kështë në mështë.